Ndërkohë që batakçit dhe delegjit në Parlamentin Shqiptar bëjnë sikur diskutojnë për kodin zgjedhor dhe për lloj-lloj aferash. Në atë parlament ku ndahen miliarda për oligark, ndahen miliarda për qeverinë që i vjedh dhe i grabit, naftëtarët vazhdojnë për ditë të tëra në Ballçit të jenë në grevë urie. Përse janë në grevë urie naftëtarët? Janë për bukën e gojës dhe për djersën e Ballit të grabitur e të pa dhënë nga qeveria dhe klientët e saj që qeverisin rafinerin në Ballç. Naftëtarët po luftojnë me jetën, megjithëse janë të pangrënë, janë pa mjetet minimale të jetesës, pra luftojnë për mbijetesën, ata dhe familjet e tyre, batakçit dhe delegjit, si që shikoni, bëjnë show në parlament, si kur përpiqen, si kur rrihen, si kur çpo bëjnë. Pasi, mbasi grabitën miliona e miliarda, po bëjnë batakçillëkun e fundit për të grabitur e manipuluar edhe votën e shqiptarëve. Naftëtarët, plotësisht në drejtën e tyre, i kanë fituar këto drejta edhe me gjyq. Për pagat që u takojnë, për djersën e Ballit, që është e drejtë e ligjit dhe e drejtë e Zotit, sepse i kanë fituar me djersë.